Egli ka një përgjigje për deklaratën e Lorencit. Lorenca Srama ka folur për herë të parë për ndarjen e Olsi Bylykut dhe Eglit Takos. Madje ai tregoi se Olsi ka filluar të pi pak to kohë dhe duket se e menjëhershme ka qenë përgjigja e Eglit. Ajo vetëm pak minuta më parë ka postuar një foto me mbishkrimin: "Haha, ku i bëhet qefi që Olsi ka filluar pijen?" Ose i vjen për të qeshur që Lorenci ka vendosur të flasë në emër të të dyve. Nuk e dim se si do të vijoj tashmë karriera e Eglit, por në dasmën e Kleaz e Elgitit ajo nuk ishte e pranishme.